më fal. Në qoftë se nuk do merreshe në, në nuk do ishte në këtë zullumin e inceneratorit i Rio Velje, po do ishte Leonard Karaj. Po. Se s'po duat të të marrë ty, për shemb, po marr vetëm time. Edhe do kishin dalë kaq shumë gjëra në media, që i dim ti, unë i kemi parë, mund të jenë të vërteta, mund të jenë totalisht të gabuara, nuk merren. Unë tani flas si jurist dhe si avokat, dhe po të them, unë e di shumë mirë se çfarë do të thotë hetim, se si nis hetimi, si është procedura dhe se si duhet shkohet te gjykimi. Nga ana profesionale, kam një ecje për këtë. Pyetja ime është, në qoftë se nuk do ishte Erion Velie, po do ishte Leonard Karaj, do priteshe 4 vjet hetime për të mos më thirrur që edhe një herë të vetë me mua? Po, unë mund sa pa e përmenda këtë pjesë. Do të thonë që dënia më janë jashtë Erion Velies është. Atë ke besim ti te Spaku? Deri në farmace kam besim. Po jo besim total, sepse besimi është diçka e cila fitohet me ditë për ditë. Unë për shembull kam qenë shumë skeptik ndaj Spaku që në fillimet e veta, sepse edhe dosjet, por duke dalë ka filluar të arrisin çik pjesën, atë çikëm se ku është duke dalë. Por do të përmendë edhe një fakt tjetër, se e përmendë faktin për për Erion Velie dhe thuaj është pronari, po fare mirë, me të njëjtën teori mund të themun që pronari është vetë Arben Ametaj, sepse Arben Ametaj ka pasur një biznes të përbashkët me pronarin inceneratorëve, ka qenë me ato kartat e telefonit që në vitet 2000, Hermes, po, kompania Hermes, e di, e mbaj mend. Nëse dohet përmendë kompani. Po ka pasur biznes përbashkët, kanë udhëtuar bashkë ja shtetit, kanë ndodhur dhe akte. Tani ne të dy jemi shok të ngushtë, po biznesi që po bën ti po e bën me dikë tjetër, nuk po e bën me mua. Jo, jo, këtu po ti futemi këtu në debat. Tu je 100% jemi dakord këtu, sepse unë nuk mendoj domethënë që zoti Ametaj nuk është puri i domethënë është i pastër në këtë gjë. Absolutisht Ametaj nuk është i pastër, nuk është i pastër as Erion Velie, nuk është i pastër as gjithë ata që janë. Po pra, po Ametaj thjesht nuk dua ti bëj. Ametaj është narrativ, kurse këta të dy të tjerët po gëzojnë pushtetin. Kjo është diferenca e madhe. Kjo diferenca e madhe ka të bëjë me për mënyrën se si funksionon SPAK-u në Shqipëri, nuk është diferenca tek fakti që njëri është pronari vërtet dhe tjetri nuk është pronari vërtet. Diferenca është e fakti që SPAK-u nuk po vepron në drejtimin e Erion Velies sepse ka një mbrojtje politike është më së qartë, duket në dokumentet e dosjes. Dhe ai është jashtë sepse nuk e ka këtë mbrojtje politike. A të më thënë, Erion Velien e mbron Edi Rama po më thua? Ka një mbrojtje politike, nuk e di se ku është duke mbrojtur, po dikush po e mbron sepse SPAK-u nuk është se është duke vepruar ashtu siç duhet në drejtimin e tij, do të thënë.